Alo. Po? Jo bre, nuk ka problem. A thash unë që nuk ka problem. Unë kur të premtoj diçka dhe ta realizoj më stanin, ty shoh që jem, se unë kur them po edhe po. Po bre, po të marr vesh. Po të marr vesh që ti kena marr paret, po s'kam çka me të bën. Tash unë nuk di as qysh me u nxirr, as qysh me dal pi kësaj pune. Besojmë që edhe unë i kam ato shtypjet e mia. Ama ti nuk je të më kuptu mu, që jam të dosh me thonë. Se edhe unë e kam shtypje se mu më thirr dikush më i madh se unë, e tjetri më i madh dhe më i madh, e këta po shkojnë të ushtu. Ua, po të marr vesh, o jara unë jem. Veç pak, O, djalë. kush je bre? O, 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 po. djalë, ku je mërë ti? Ë, nihem kismet zotit për një orë, maksimum unë të thirri, kismet bëj telefon. Hiç mos ki, o, të kry me ki atë punë ti. Unë kur ta premtoj edhe u kry më habi. Veç pak. O, ja bre se një farë lypsi që të. Veç pak. Një qa? Qa ki bre, bo bre, qa ki bre, se ma hongre shpirtin, ma hongre Që shpirtin. 5 sahat të të lypëne. Për qa e dorë me mlyp? Për çka me mlyp ti? Qysh për çka? Po për çka, fol. 100.000 arsye i kam unë që jam të të lypë. 100.000 arsye. Që je të bo që të? Po 100.000 ti nuk më nëshmi një mas pari. Që je të bo që të? Të punu në ministri jam. Me ministri? Aj, sot i madh. Ministri jam të punu ma baba. Minist... Bëtha jote në ministri. Bëtha jam në ministri, se kur o em shone me këmbin e katunit, po shtë përpjet me shku në fakultet, po ishe çka po lu në shkollë, te shkolla për budall është. Qe tash? Mos zotja je mirë ti. Jo mirë, jo më ti si e mirë, qa e dalë këto, qa e dalë se shehri madh ki me hup, Jo mare, do ej. me të lypë ty i kem do hesape pas qarue. E se po na sheh kush Çfarë këtu. hesape me E sqaruve? cu në gjëm diku një farë qysh e ti nxjerr hera me ngam bo. Zotit të varaf që A më ke ki boti. telefonin me veti? Për shka telefon? Thirri unë në telefon se o kam Jo, s'po më thirr ti mu Ministri, ato telefon. thirr se- Jo. Shyqyr që të gjeta, hajde ti e unë gjëm dikun. Ministri, o të më thirr, s'ka, se do të me shku, bo. Së kam interesa mua, shyqyr që të gjeta që 5 sahat me autobus që marrë. Në mërë në gjep këtë farë kapuqi, më se na bone hurë, më është. Jec, hajde, Ka dole, bre, ka dole, zotit vraft, ka Shyqyr dole. që të gjeta me O, zotit O, varaf. mos qit me dur se të rrehin policia. Qysh, mos ku qit që me- të policë më rrë? Që ku e policia? Policia që na ruajnë t'ja, si e te Jo, po. po dolla ku shka ja para orë? bla. Unë vetë kom maru, vetë të myti. Are, Ulu, ulu, që të Po, se ma te- te- fllada, ashtu, ulu, ulu, ulu. Ulu. Hec, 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 hec. Qështu? Ulu, që të Që tu e mos shyqyr qit që me... të gjeta bre zotit varaft. Apo t'ja marrë ti. Për çka mëre me marrë të marrë mu, po unë jam të punu, mëre këto të punu jam. Çka je marrë të punu ti? Qysh mëre që jam të punu, jam ministri, në sekretariat edhe plus deputet jam bo. Deputet ti, bëtha jote. Që bëtha jem e bëtha jote deputet jam bo. Ka dole ti deputet. Qysh ka dole ti deputet, më ka votu, katuni, ma ka dhonë votën edhe unë mu më ka pru që të tash Ty, deputet. ty të ka votu populli. E po më ka votu dikush apo? E pse që? Që ajo thaja ti që të votun ty? E që ajo tha? Qysh i mashtrove ti? One, jo kom jep premtime, jo kom jep sene, jo kom thonë, qa po të vinë ti? Qa premtimi, a mu i hap buk njëri me ta? Buk me to nuk mundesh me hongër, po ty për me hec mirë, edhe mos mi vra komt, mos mi prish komt e tua, ty du të me ta shtru asfaltin. A do të me ta shtru asfaltin? Po, E atë asfalt të muti dikush do të me shtru, o bob. E une kom marrë iniciativën më bo deputetën me të shtru asfalt krejt aty. E s'pa ko kush po ti? Po s'pa ko kush unë, më ka votu, qa mi bo tash? Pa ti që son se kun ka të të shpia jote? Konë se kam obligimet e mia që bile tash pas ka shku ora se edhe një pas Moro në ti dhi obligimet, mëre po ti. Ja, bob, ja. O, i luë pa gjolla, a di që tu ka bo në unë operacion? Kur? Që dy javë? Që di javë në unë operacion, pas i thesha, mas në unë ma të defa në për kana gjegje, rama bam, rama bam, e ka rrokë zemra, thash edhe ora. Qëlla zemër bre? Pizorë surë bo operacion, o majmun. E, po i Mos thë- me shkua spital me po në unën tone. Se kom di që janë Të në ngone spital. deputet, deputet, ministër, ministër. S'kam kohë, qëre sa puna o këto, në s'kam kohë bëk me hongër e jam me ardhë me pa nonën. Po shyqyr që ka mirë nonën. Qa ke rrejt Azizin që po vjen në shtëpi, në bar pa mi lyp 2000 euro. Cilin Aziz? Azizin e katunit tën, Tahroviqe. A, Azizi. Po, e qa thaj ka Azizi? 2000 euro tha mi ka marrë me ma shtire në punë. A ja ke shtire në punë? S'ko mujt hala me ja rahatu dikon rejen atina. Që s'ko mujt e porët ja ke marrë. A i po mi lyp porët. A e ke vetë, a ka pru rejen me po në këtu? Mu shumë interesoj ke ka po, se ka po, tha 2000 euro, mi ka marrë. Eh, për me rahatu rejen, a, do të me pru këtu me po, a ka aftësie, a... A din me punue. More ti Azizi, thuj më shumë thuj muaj, po vje për i lyp po ti s'ma qofesh. A, kur të vjen me të lyp pare, ti thu nuk ja u ke qu rejen me po ata atje se na nuk muj me marrë, ne nuk e di mu më konë invalid, qysh me shtina për shkallë këtë. A di që 1300 euro në shitore e më jetë borxh bre. Hajtë se edhe ati i thash, thash, hajtë se të kry edhe që të farë mandati se i kam pak punë të ngusht, deri sa të kryjmë da varë obligime Mora i tjera. për ditë po me lyp pare, qysh me alone me 200 euro benzi, ka me shkyja që kretën e. Heq, heq mos ja loj, le, heq mos ja loj, ngom ti mu, ti bënë që s'nin, heq, sa të mojsh këtë kapuqin shtine të im vesh, poshtë, e sen heq mos një, a more vesh. Sa bitit 1000 euro, pse e ke marrë një me që ma qita në men shitore zateta, tha mi ka marrë, tha një ljetë. Po ja ku marrë 1000 euro sa bitit. Pse s'pja kthe pare tjere? Pse me ja kthy paret? Kena pas me ja shti djalin punë, na i ka dhonë 1000 euro, Une, doshta me ja shti djalin punë, doshta me ja ratu, Une, u qova, shkon fushata, une, ngoj pushte për pjetë, njerëzit une për fushata të hongër mu të nditën e lume, e mu qu, bëtha sabitit me më sha në Facebook aty me ma sha fushatën, a? Qysh be ta ka sha fushatën? Po, tha, ja u dhifsha fushatën, ja bufsha krejt mut. Sabiti. Sabiti. E une të hongër mut për popull aty. E, mu quaj me ma sha mu fushatën, a? E ti aty në 1000 euro borxh. E, jo, që kam 1000 euro bash. Zoti, e lash nash ma ato 1000 euro, qysh e ka bo, e ka gjetë, bo. Qysh, i A ka more hup vesh? paret që ta ka sha fushatën, a? E, po tash, kush i tha me sha fushatën? Holku ka drejt me sha, me thonë që atë dojnë paret janë borxh. E, kanë drejt me thonë që dush, po thojnë, kur të preç dikujna naj punë me ta bo, dosh, me mshil. Me, Qa, ani, qa i ke premtu Ilmiz, diçka the ke fal me atë djalin tënë se e dinaj qysh i kem punë, tha nuk o kam i kryn hec. Qa i ke thonë ati? Ilmia po do me vjedh, bo. Le, te ai më ka thirrë për një farë pune, një farë tenderi, po do me vjedh diçka Ilmia, unë i thashë, jo, se unë jam person i ndershëm i kësaj qeverie, edhe nuk vjedh kurrë. Kush be nuk vjedh? Jo, bre çfarë? Po ti pi kur je konë që kaq be ke vjedh bre 100.000 të lashën e ke pru në shpi bre, po kur e bone ti? Asi asnafi. Ja, ja, unë jam qytetar i ndershëm, jam punonjës i ndershëm i shtetit, e respektoj detyrën tem, dekretin që ma ka dhonë shteti se unë mbi gjitha e respektoj popullin, baba im. Po ti përzi mu të ndërroguhen qysh dush, se unë gjysën si jam të të marrë vesh, apo thue, veç disa pe di, që nuk je ka ngën, 100 milion herët kom thonë, nuk du pore haram, pore haram, shpi mos më bërë. Ua, si Qatë ditë që të hetoj, që më ke pru pore haram, ti nuk je më i jep. Po ti nuk merr vesh as në këse var amendamentesh e legjislatura e sene, ti nuk je kërka bo. Po nga mu se ka ke zhegit bëll me këtë... A din ku e punulet autobusi këto? Që dhe autobus me që 5 sahat ju më shtrypi autobusin e të typ. 100.000 ndërtesa këtë njësoj më dakshë. Qa me bon këtu ministria në bo? Me ministri. Qa di unë me qaj kanë maru me ministria, me Ministria, shalica, me. krejt ministria janë. A more vesh, edhe këtu a rrezik mos i lë bo. Rrezik mos i lë se ta zbardhin kapuqin të të rrej. Pse rrezik, qa po bëjone? Nuk gëzo këtë mos i lë se këtë vje kryeministri, vinë ministrat, mëllaj njerëz, Po, mëllaj po, vjen mani. presidenti. Mos mos e pështu se si sabiti ta bëj. Që? Ua bobe. Komplet. Çkelin me bager këtu, o bob. Mos hajde po të tham se kanë me t'i thy këtë më dhe kanë me të O rëshit. birë, hiq mi qofe si ta, që po vinë në shpi po i Ua, lypin paret, ngante. që i ke rajt, mos i rajt gjina, më mos i rajt, s'ki nevoj. Ua, shko thuj ufti që ashtu, thuj ka thonë djali jem, për do dite vjen katon. Mas do dite. Edhe mirë, Unë me të mblu rran ty atje, a? ti tash me blu rren, nuk ka puna me blu rren, po të thuj ti që ashtu mas do dite djali ka thonë që ka marrë Jo, jo, katon. nuk e tham, unë e ki me ardhë katun aty, që që sa që e kom Ka katun. marrë në katon. Me ardhë katun edhe se cili që Jo, djenë jo. kom ki me dalë me fol me ta, më marrë vesh, qysh e marrë vesh Jo, me ma- ta, me me mi autobus hek nuk qofe, se shkoj. unë s'kam vak më Unë mirë me vesh. autobus nuk shkoj në katon. Me qa shkon ti? Ja, ja, unë tash e thiri shoferin e këta tjertë. Ma që kam interesa mu me qa shkon, po ki me ardhë. Hajde që u shkojmë, veç prit ti marr policinë e Jo, jo, shoferin. bashk, bashk, Hajde. jo, jo. Hajde, hiqe bile që të Hajde, hajde Bob, hajde se se pas ke lo këtu, as se pas ke fshinje, pas ke lo. Vërtet, djalë. Lëm. Më shumë, më nete me ma hup muhabetin, ku është kaj me qatë kërë që na pruni? Kiri shtetit more shoferi personal, o, o, Bob. Shoferi çka? Personal. Qa personal tash? O, na qështu e kena atje në ministri, na qojnë me kere, me shofera, me sen, apo merr vesh? Po çaj bje personal, se më tranove. Kur do me marrë vesh be ti? A po më kallzon për çka më prunën katun se i kam 300.000 punë. Pruna me Musa Hoti. Po që tash vinë ata gojle më s'ki të zolloj derën që të malshue. E vëlloj në të vinë. Merre vesh ti me ta, qysh jam ke marrë poret, kallzoj e tash, ajo punësana si punësana qysh e ke mashtru ti. Kërë, kanë e kam mashtru unë? Ti ta ke zhitë të E, që kam mashtru kërkonin. Allah ile shka, ku ana una? Shka thera të shë që jo bu operacion? Sa shtrajt është ai kerr, bre, pse s'pe shit një mëre? Kanë me shit. Që të kerr? Kerin e shtetit me shita? Që kolidi i shtetit ai... O, o bab, ku ke pa mëre ti kerin e shtetit me shit, mëre? Se mëre po plot e kanë shit e kanë blet të këta ne? Ne nuk shitet ai kerri i shtetit se na nuk nuk guxojna me ba si falshime se unë jam person i ndershëm qeveri bob. Unë nuk jam hajn si ata tjerë. Kujna pi kallzon bre ti ça je ti? Ça, e ça jam unë sipas teje bob, ha? Hajduk. Unë hajduk, ha? Ti vet. Që s'po të vjen marre bre bob me më thonë hajduk mu? Ha, ça, ça puna jote, pse hajduk, kujna e kum vjedh, unë? Hajt kallzom, kujna e kum vjedh? Mare njëjta si me rrejt, si me vjedh, si me, si me mashtru. Qëre tash mos i përzi këta dy sene, se me rrejt o tjetër sen, o pak ma but, e me vjedh o tjetër sen. Unë nuk jam tu vjedh, bob, unë po punoj për shtet, ça thot shteti, qashtu bëhet, aty ka njerëz ma të mëdhaj se unë, unë s'jam kërkushi. Unë e foli veç për qëtë katunin tem këtu, foli për qëtë rrethin këtu, ma nena nuk di gjo unë. Kupton o baba im i dashur? Ke parasysh, kështu shkojnë fushata zgjedhore, të premtosh. Të mos mos më fal sikur në lojë me të Shqipnisë, se s'gjysë s'po të marr vesh. Ja, në që në lojë me të Shqipnisë. ta. Hollkut jau ke marrë porët me ju kry punë, punë s'ju ke kry, çaj bje si kjo? E ça me bon tash unë? Me jau kry porët, E, jo, e s'ka. e me kry punën pra. E po puna s'kryet. E që është tash atë po vi po i lypi porët të une? A vete për ato? Për, për kanë the? Sabitit 1000 euro që 1000 euro. Për çka Sabiti? Për djalin më duket e kon. Djalin i ke thonë me shti n'punë s'e ke shti hiç. Ati tjetrit thuj për rejën e vet, thuj duhet me pru rejën na këtu me pa. Tani me rahatu atje. Se pra mi thonë në po, a e morë vesh ti me të unë. Ani thiri pra kush janë, pra hajt. Hajt thiri ma shpejt se s'kam vakt, qërë, që sa shkoj sa hoti, a peshe sa shku. A den sa mbledhjen e kam në atë? Sabiti më tha tash edhe pak vi. Sa, kur fole ti me Sabitin? Pa orë të ti atje të sabat që të ke. E ti i the që 100% mbje mu këto, a? Nuk i thash 100% tash po po shkojnë sherë për lypi adresë se kom po që tri javë, se nona ju ka bo operaci ty më nuk kona spital me po. S'kam çaj bëj nonës unë, unë të thash nuk o dufta jo me rre po, defin nëpër kanagji. E qeshta thash në sherë, bi merr në vesh me tonë, s'di që ka bo, se ka përzi. Unë sen s'di, unë përgjegjësi s'marr. Kur i thësha unë mëse rre defin në unë për kanagjegjë se të rrok zemra, tani bje kupllup, ja, po shkoj. Pisle po creve u bo, oj, lyp, s'ka të bëj me def kur gjaja. Ka ka helmu me fauna, pra. E ti të analiza tash pja bëna, nuk e kun interesu në spital me orë me po atje. S'kam çaj bëj në unë. Majmunin njëre. Hajtë mos më plas për zotin. Pse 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 s'po bëhesh ti burr i mirë bre bab? Pse nuk po bëhesh burr i mirë? Unë e shtim punë, ta jepi ty një rrog, e kishe marrë ti një rrog. punë, pa pak kom punuana. E kam penzinën, s'ki nevojë ti më shtim punë. Po me shtim punë me marrë edhe një penziti. Pa pa, që ashtu që ke shti të birin e Sabitit. Po le ti të birin e Sabitit. Mos pa të me porë, unë. Çka ma po ta ato? Aty Qa ma po ta kep në bahçe? Unë po të them mos mos i rrej hallkun se tani mu po më dalin problem me ta po i lypin paret pi meje. Me këm po i lypin paret? Mu po vin po mi lypin. Hajde bre. Ti dal sheher atje, s'vje ka një muj ditë te shtëpia, unë po, po kam problem me ta. Ani a vin këta, qa bo? Që? Hajde Sabit, hajde. Që? Që, që ku erë? A ta si ko më orë? Jebe kësaj dhe? Po, po. Sabiti, që, që, që. Qysh je si je? Ku je baci Sabit, a je mirë, a qysh je? Name. Të kishim bo nja dy djem ka 18, po? Po që ashtu të qysh? Hajde e tonë atje letër njoftimat, pe deti vjen koha votimi, Po, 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 kutijat. po, që të kry punë. A? Qysh jeni? A jeni Po, mirë? na, na me mos ta fmi me thonë. A thash kur kenë sabah kam me shku në sheher ditë e gjoj nuk kthehna që e pruna. E di. Merr në vesh Allah hile mu lem rahat që unë s'di që Me këni. ty kam punë. Që? Hajde baci Sabit, kallza qa Një pas ke beborë, a s'ki marrë heqa? Për çka me pas more? Që tash të s'ka dhëne. Lyp filonit pare, lyp patina, ku më gjete bashkë edhe mu më gjete. He. A mi dhe vetë parët? Ka dale, ti dhash, njëmi, veç pak, ti dhash njëmi euro. Po mi dhe një E mi. dhamë fjallën me mashti gjalin punë. Po, po legislatura së bo, halo, halo nuk u kryn dhe farë procesesh në qeveri. Legislatura, si marrë veshën ato shka janë. Ti dhash paret 1000 euro. Po mi Me dhe. ma punësu gjalin punë. Po, Edhe që ku më lave. E, Me qëtë 1.000 euro, unë e që e kum pas një listë dhomte. Hajde. A po vërtetohesh? Pa ndrejt që i kam. Me qëtë 1.000 euro, unë i kisha ndresh dhomtë e mija. Au, Qyre mirë shka po të tham. au. Që një javë, edhe dit, gati pi bajnë, unë e rahat buksën të hongër. I po vetë, he. Po se që të gëllon një. Mo ti kisha ndrejt, po ti kishe pesh ti gjarin punë, mlae. As pa gjarin punë, edhe unë me ta pa ndrejt, ke. Bukën e sërën të Ma, hongër. ma, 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 ma. Au. Ma, E valla, ngo mirë shka po të tham. Për një javë, s'mi ktheve paret, me mu ki punë. Hajtë se për një javë ti bi, hesh mos E, të goli, shiko. baca sabit. Mos, Mustaf, i një të fjalë. Po, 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 këto jam mëne, heq më sanin, që? mos harra për qatë farë punë e letër një javë. E qyre, pra, e valla. Zotit të varoftë, a pa njërin që ke lënë. Valla, pa. Porët e dhëmve, bre, si kanë rrezë dhëmë të vetë i shketi kësin met, si si ta roba të atyne kajshive aty, ka rrëzuhem era dhe kemi acit dhëmë, as ja kështë i djallin punë, ja ke marrë porët edhe ke lënë njërin pa dhëmë. Njëri tha që një javë bukë s'ku mujt me hongër të yrkun dhëmë. Ja, po t'vje marrë, burë. Marre, marre, po vjen, po tash s'kom çka i bëj nëse tina nuk ja kam prishur në dhëm të bo. Po tina vet ju kam prish dhëmta dhe s'kom çka i bëj për këtë punë. Ore, s'po them që ja ke prish dhëmë, po ja ke marrë paret e dhëmve. Për me ashti djallin punë se kështë i heq. A di çka, unë për një një javë ja ja paret i tham edhe shoferit tash i le t'ja bjem për një një javë paret edhe le shkon e ti ndresh dhëm, ja këtë me marr, he, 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 me mbo këtë. Pa që që kështë kacavir. Po atina ju kam prish para kësaj pune, leti, sa mi pas pas paret, mi, mi pas rujt, aj për dhëmë, ndrysh, kish pas shku, i kish ndreq dhëmë, kish shku në dentist, Po, ti e nuk ke- kish ardhë të unë me mi dhëmë një O, euro. qenë, ti e ke mashtru, i ke thonë a mi një euro, tash ti djallin punë, kë i ngrati paret e dhëmve të ka dhonë. E pse mi ka dhënë mu kjo atë një euro? Për me ashti djallin punë. E po pse mi ka dhënë të e di që unë jam politikan? Pse ka ardhë mu mi ka dhënë një euro? Pse në zërë njëri? E, në zërë, kë ka konë njeri. Unë si shtatë si të hoshit. Valloj mu më dhëmë, edhe veç po të kallzoj, veç kë, se me, me ma kanë bo mu me, me milion dhëmë që ashtu kacavirën, unë, unë, sa ka të kisha gjumë kallash, veç po të kallzoj. Hajtë se unë veç se jam gjunë së kaka. Hajtë se shkova se këshyre. Ku po shkon? Ju që tash vinë edhe dy a tre valloj që të. Unë shtek si shtyhna me tas kam. Mos e mek tash ti. Unë shkova në ministri e te bë qatë dush. Po ti djall. E unë tash më rre me hallë këtu që ke mashtru ti. U, edhe atina 2000 që ja ke marrë, na lal. Ku met?